Shkatrimi i grupeve kriminale është prioritet për qeverinë e kryeministrit Edi Rama. Në pikun e debatit politik dhe akuzës së opozitës për lidhjet e pushtetit me krimin, shefi ekzekutivit thotë se ka ardhur koha që peshqit e mëdhenj të bie në rrjetën e drejtësisë. Vijimi i goditjeve për të shkatruar grupet e rrjedhë kriminale mbetet një prioritet kryesor operacional për policinë e shtetit dhe organet e tjera rizbatuese. I kthehem edhe një herë operacionit Forca e Ligjit si një ndërmarrje shumë e rëndësishme, e cila do të synojë katet më të larta dhe nyjet më të thella të krimit organizuar që për hir të vërtetës për shumë vite kanë qenë larg fokusit goditjeve të mirëfillta. Por kjo, thot kryeministri Edi Rama, nuk mund të ndodhë pa u kryer vettinguj i institucioneve ligjzbatuese. Procesi historik i pastrimit të policisë shtetit, ashtu si kundër dhe ai i pastrimit të sistemit gjyqësor, nga element të kriminalizuar, të korruptuar, apo thjesht pa aftë, jam i bindur se procesi i vettingut që është organizuar dhe që do të filloj të zbatohet në policinë e shtetit duke filluar nga muaj janar, do t'jap rezultate të qëndrueshme. E me gjithë angazhimin maksimal të qeverisë për të ecur në këtë drejtim, kryeministri nuk ngurron të thotë: ne kemi bërë sa kemi mundur, jo sa kemi dashur,